Kryeministri i Kosovës Isa Mustafa po paralajmëron se Kosova ka rrezik të mbetet pa liberalizim të vizave edhe në vitin 2017. Andaj po kërkon formimin e një komisioni i cili do ta bëjë vlerësimin e territorit të Kosovës, sepse sipas tij, nëse nuk ratifikohet në kuvendin e Kosovës marrëveshja e demarkacionit, atëherë qytetarët e Kosovës edhe më tutje do të mbeten peng i procesit të liberalizimit të vizave. Këto komente Mustafa i bëri në mbledhjen e sotme të qeverisë. Ndryshe qeveria e Kosovës në mbledhjen e sotme ka miratuar kërkesën e presidentit të vendit Hashim Thaçit për riaktualizimin e komisionit qeveritar me qëllim të shqyrtimit të aplikacioneve të mbetura lidhur me statusin e dëshmorëve të kombit të UÇK-s. Zëvendës kryeministri Hajreddin Kuçi ka thënë më këtë rast se deri më 23 dhjetor ka afat që ky komision të përfundoj shqyrtimin e 100 aplikacioneve të mbetura. Gjatë kësaj mbledhje qeveria ka miratuar edhe propozim vendimin për ndarjen e mjeteve financiare për autoritetin rregullativ të komunikimeve elektronike dhe postare lidhur me obligimet që dalin për implementimin e marrëveshjes së telekomunikacionit bazuar në marrëveshjen e Brukselit.